Komplet ndryshim programi edhe ju njohim tani me uniformat tona zyrtare të kombëtares shqiptare. Para jush Orielën e Bijaj. Para jush dhe Glenti Nallbani, se na doli edhe në sfond. Dhe para jush Isli Islami. Domethënë ne jemi Ti je pa bluzë. Ti je thjesht një ftuar i thjesht. Sulmuesi kraut majt, sulmuesi kraut djathtë dhe nënta falco. Nënta falco? Quhet ndryshe, ose unë jam pa Nënta bluzë. falco. Ti je çoku. Domethënë nuk luhet me një sulmues të mirëfill, ai shtat larti që bën golat me kokë, po luhet me një sulmues të fshehur që jep pasime për ju të dy që të bëni ju 2 gola. Glenti mirëmëngjes, mirë se vjen një në program. Mirëmëngjes, mirë se na vjen po. Zvije. Po më thoj, që vjet kur s'kam qenë unë. E keni marrë kastile se si shaun. Një muaj keni që ke filluar misionin. Ka marrë malli për orin, edhe ne vendosim ta ftonim. Dhe përkoj rastësisht me ditën e misiones me Jordaninë. Përkoj. Ju e kishim në plan. Ja, sot në orën 20, ju e dini, është përballja miqësore me ekipin e Jordanisë, është një test i vërtet përpara përballjes me Izraelin, Bersheva, që do të përcaktoj shumë sa të mundësive për ta mbyllur këtë vendin e parë në grup. Ka filluar na lezetoj në fakt të mbyllim një etapë, një fazë me vendin e parë në grup. Dje është zhvilluar dhe stërvitja e fundit përpara kësaj miqësore nga tekniku Panuçi, i cili ka qenë në vëmendje të gjithëve për shkak të e para deklarata për shtyp konferencës që ka zgjatur rreth 3 orë, Jo, por 3 orë. 3 orë gjithsej bashkë me përgatitjet në rregull. Edhe bashkë me 3 pyetje të Ila Belerit që mundi ketë bërë. Ka qenë gjatë, ka qenë. Edhe me deklaratën e tij. Me deklaratën e tij që bëri buj edhe u veçua nga gjithë deklarata, pjesa tjetër e deklaratës që lojtarët duhet ta ndjejnë peshën e fanellës pak më shumë. Ky ishte një mesazh që Panuçi e dha këtë radhë sepse herën e fundit kur kombëtarja humbi me Skocin, kur hyrin dhomat e zhveshjes, pa disa lojtarë që po merreshin me Instagramin. Dhe kjo e shqetësoi shumë. Po postonin. E shqetësoi shumë sepse do thotë që ti pas një humbje kthehesh dhe nuk i kushton asnjë rëndësi. S'bën përshtypje rezultate. Ti merresh me celular, kjo do thotë që ishte një gjë që trajnerin e bezdisi. Po ndoshta ata të shkretët kanë thënë ne humbëm që humbëm, paktën kemi ndonjë postim sakt. Ai është këtë pjesën me të vjetrën do që të ketë çik atë tha dhe në konferencë që këtu situata është kështu tha, ne fitojmë, okay. Ne mundemi okay, ai do action, nga që është një trajner impulsiv vet, do të ketë reagim, do të ketë emocione në dhomat e zhveshjes. Sikur fitohet ashtu edhe kur humbet ndeshja. Glenti, sa e rëndësishme është sot miqësoria me Jordaninë përballë një ndeshje që kemi me Izraelin? Më e rëndësishme është ndeshja e dielës, sepse ajo është ndeshje zyrtare, është ndeshje e grupit, është ndeshje që do të vendosi shumë për fatin që do kemi në këtë edicion të Nation League-s. Po mirë, ti do na thuash edhe për atë se në të dielën s'kemi emision. Sot është vetëm një provë përpara kësaj ndeshje dhe gjithmonë miqësorët janë të rëndësishme për të parë gjendjen e lojtarëve. Ai dje në konferencën e shtypit fundit që bëri përpara ndeshjes tha që do provoj disa lojtarë. Me kë e ka Merakun? Si me kë e ka? Me kë lojtar e ka Merakun që ta shohim me kujdes sot? Për shembull, unë me atë që kuptova ishte Mavrej, një lojtar që ai kërkon t'i jap sot minuta për ta parë në çfarë gjendje është. E theksoi disa herë gjatë konferencës së shtypit që është një lojtar shumë i rëndësishëm për ne, për prezencën që ka në fushë, çështjen e të qenë disi lider në repartin e mbrojtjes, ai do ta rikuperojë këtë futbollist. Ai ka luajtur shumë pak në 9 muajt e fundit për problemet që ka patur me klubin e vet. Tani luan në Greqi, kështu që ka filluar të futet në ritmin e ndeshjeve të vërteta. Dhe për këtë arsye ai kërkon t'i jap disa minuta sot për ta parë në çfarë gjendje është dhe ta fitojë këtë futbollist që deri tani më thënë të vërtetën nuk e ka patur. Kombëtari ka humbur Mavrejn për gjatë këtyre muajve, duke qenë se ai s'ka luajtur shumë. Ndërkohë që futbollistët të tjerë kanë vendosur që të mos i thras për shkak se nuk janë aktivizuar me klubet e tyre, siç ka qenë rasti i Abazaj. Abazaj ka qenë i dëmtuar për disa kohë. Unë pash një shfryrje të trajnerit jashtëzakonshme, me thënë vërtetën, në konferencë u mor shumë me këtë futbollist. Kishte ndonjë inat personal? Jo, Abazaj tha vetëm këtë gjë në një intervistë që dha në gazetat sportive, tha që gjatë kohës unë kam qenë i dëmtuar, Panuçi nuk është interesuar për mua. Dhe kjo si duket i ngriti çik nervat Panuçi, se është një personazh që ngrihen nervat shpejt, që nga dora jon komplet. Dhe pastaj bëri atë referatin për disa rreshtash ku e goditi mirë për të thënë vërtetën. Di që sot mund të ketë ndoshta një reagim ta Baza, po të shohim nëse do të ndodhi apo jo. Glenti, ne tham që disa emra rikthehen në fush, por sot për herë të parë veshin fanellën kuqezi. Edhe janë 4 emra. Mos harro 4 futbollistë. Janë 4 emra, janë Giacomo Vrioni. Disa prej tyre do të luajnë sot. Po, Kastriot Dermaku, Egli Kaja dhe Myrto Uzuni, cili të duket më interesant nga këta emra. Nëse i njeh dhe i ke parë veçoritë.
Uzunin e kemi parë se ka luajtur deri vitin e kaluar në kampionatin shqiptar me Laçin. Emër i njohur. Ka luajtur 1 muaj në Kroaci me Lokomotivën e Zagrebit dhe ka bërë një muaj fantastik dhe për këtë arsye është grumbulluar. Interesante për mua dhe kuriozitet do jetë për të parë këtë futbollistin e ri Giacomo Vrioni, që vjen nga Italia, luan për skuadrën e Venecias. Ai ka luajtur vetëm 45 minuta, mos gaboj, ose pak më shumë në një ndeshje miqësore që zhvilloi Kombëtarja Shpresa me Italinë 1 muaj më parë. Bëri dhe gol aty dhe u shfaq një lojtar shumë interesant dhe për këtë arsye them që Panucci do t'ja japi një shans kombëtarëve. Duke parë që kemi dhe mungesat e Sadikut në sulm, po ashtu edhe të Roshit, them që ai më duk një futbollist interesant dhe kam dëshirë ta shoh dhe si do të jetë në kombëtare. Është shumë i ri, mos harrojmë, nuk është ka moshë për të luajtur dhe me Shpresat, kështu që të shohim se si do përshtatet me ekipin A dhe të shpresojmë që t'i japi disa minuta, se nuk e di a do të luajë sot që nga fillimi apo. Megjithatë, Panucci ndryshon gjithmonë formacionin e tij, sidomos pas ndeshjeve ose pare. Pse ndodh kështu, ndërkohë që duket sikur ai ka një ide të qartë se cilët janë të preferuarit, le të themi, në performancën e lojës. Vërtet është, jo vetëm formacioni, ai ndryshon dhe listën shumë. Edhe lista e kombëtarëve, po të shohësh 23 futbollistët që grumbullohen për ndeshjet, në çdo ndeshje ndryshon shumë. Si thrasin korridorit futbollistik Axhi Pishmani? Kjo do të thotë që ai ka disi pasiguri. Se nuk është se është pasiguri apo është taktik? Apo është eksperiment? Taktik besoj, po eksperiment tani me ndeshje zyrtare nuk mund bësh. Dakor, sot mund bësh një eksperiment, po të dielën s'ka eksperimente më. Kështu që them që ka disi pasiguritë e veta në këtë çështje. Edhe ai duket sikur po mëson, se nuk është se ka shumë eksperiencë në karrierën e tij si trajner. Po pra jemi bërë si shkollë nate. Hajde dhe mëso tek ne. Se është ngritur kjo fryma që tiki Panucci. Jo, nuk është ngritur kjo fryma, dhe në deklaratën e tij, për të gjithë irritimit, jo vetëm të institucioneve, por edhe të fansave për ndeshjet e ndryshme që janë luajtur edhe për mënyrën se si ka performuar kombëtarja, por dhe Panucci. Në deklaratën e tij ajo çfarë mori vëmendjen e gjithëve ishte fakti që Panucci u shpreh se të gjithë i ka kundra. Jo të gjithë, ka një grupim që po punon kundër tij, që punon me lojtarët, tha, për t'ia vënë lojtarët kundër. Por mu duk pak e habitshme sepse ai në përgjithësi ka qenë i drejt për drejt në konferenca, nuk përmendi as emër, e holli kështu në ajër. Sigur na tha, "Na, merrni këtë copën e bukut, merruni tani me këtë." Sigur po largonte vëmendjen nga ndonjë gjë. Mirë do ishte që ai të përmendë emra, qofse ka grupime, kush janë këto grupime, ti dim. Janë gazetarët, janë mediat, janë njerëzit stafi i federatës që është kundër kombëtar, kush është kundër. Këtë se sqaroj, kështu që presim që ta sqaroj. Një qëllim për këtë, se cili do të ishte qëllimi final. Në ditët në vijim. Megjithatë unë them këtë, trajneri sido që të jetë, ai që mban punën është rezultati. Nëse ke rezultatin, vazhdo punën. Nëse s'ka rezultatin pastaj. Dhe gjithë lufta për rezultatin bëhet në fund ditës. Edhe Panucci gjithashtu ka thënë se këtu njerëzit mendojnë se të luajturit për kombëtaren është një vend pune. Përpos sa mund të jetë rroga e secilit prej tyre. Jo, këtë vërtet kështu. Këtë e tha në rastin e bazë, domethënë që në momentin që do vish do përgjegjësi, do ti të vish me dëshirën në kombëtare, mos vish thjesht sa për të bërë atë rutinën, sepse ka dhe një farë drejtë kjo pjesë. Lojtarët që janë sot në grumbullim nuk është se janë lojtarë që luajnë me nivele të larta, por ashtu Hysajn apo Strakoshën që luajnë me ekipe të mira, pjesa tjetër e lojtarëve përgjithsisht me skuadra modeste luajnë. Kështu që majën e karrierës tyre ose majën e kulmit tyre kanë me ndeshjet e kombëtarës. Kështu që ti kur vjen ndeshja e kombëtarës duhet ta trajtosh sikur po vjen të luash një ndeshje të rëndësishme gati sa Champions League për shkak. Po çka këta djem që e shohin kombëtaren kështu, disi si më të sfumuar se okay, nëse e kthej medaljen në 2A, ndoshta edhe ata nuk kanë ndonjë faj të madh. Po jo, edhe këto ndryshimet e shumta, shumë lojtarë janë të ri, kanë duan atë kohën e vet që ta ambientohen. Më kupton, vjen një i ri sot për shkak në studio dhe do pak kohën e vet që ta ambientohet. Patjetër që të ngrohet. Ju si jeni nga studio? Ngrohet apo? Po plasë Ai shumë, Bëj ka. Jo, në rregull. Po mendojmë duke qenë se pas eksperiencës shumë të mirë të Debiazit, i cili na la dhe iku momentin e dur, ndoshta dikush mund të mendojë momentin jo dur. Edhe gjithë performanca e Christian Panucit unë pyeta disa herë për Panucin, po s'më dha asnjë përgjigje. I komentuar diplomat. Ja çojmë nëse përgjigjet kësaj për shembull. A është një test jo miqësore sot në Jordaninë, e cila është një nxemje. Përballje me Izraelin, mund të jetë një test realisht për Panucin pas gjithë kësaj esurie që e ka patur këto vite. Është ndeshja më e rëndësishme që ai ka në drejtimin e kombëtarës. Nëse ai fiton me Izraelin, pothuajse është sigurt vendi i parë në Nation League dhe vazhdimi i
karrierës tij, nëse mund ta quajmë kështu, me kombëtarën tonë. Sepse ai ka thënë, në rast se ai u mbet pastaj, aty do shohësh pastaj se çfarë do ndodhi. Nga deklaratat që ai mundohemi të bëjmë një analizë paktën deklaratat që Panuçi ka lëshuar. Ka thënë se ata kontarët me së ti pas përballjes me Izraelin, pyesni dukën, ka thënë. Unë punoj qetësisht, mendoj se kam sjell seriozitet, profesionalizëm, mundohem të bëj më të mirën për Shqipërinë dhe mundohem të sjell gjithashtu profesionalizëm në gjithë stërvitjen që bëj. E kam bërë gjithë karrierën time dhe uroj të rekuperoj lojtarët, me që ne na mungojnë lojtarët, ku ajo pjesa i ka drejt. Vuajmë, thotë. Nëse mendoni se jo vini edhe Mourinho në Guardiolën, por Shqipëria do të vuaj. Te kjo pjesë ka drejt, sepse për thënë vërtetën, në vitin e fundit të drejtimit të Panuçit ka patur shumë mungesa të rëndësishme. Mos harrojmë që kemi patur mungesë për dëmtim gjatë të Sadikut, të Roshit, të Grezës, janë lojtarë shumë të rëndësishëm. Plus shto dhe këtu faktin që disa prej lojtarëve bazë të mbrojtjes, siç është rasti i Mavrajt apo i Ajetit, Agollit apo edhe ndonjë tjetër që mund ta kem harruar, kanë patur pak minuta ose s'kan patur skuadër dhe nuk kanë luajtur, do thotë që praktikisht Panuçit rreth 70% e kombëtarës i ka munguar në ndeshjet që ai ka drejtuar. Dhe për këtë fakt unë them që jam pro dhe jam pro linjës trajneri që t'i japim dhe pak kohë trajnerit për ta parë. Në sensin që kur ti formohet gjithë grupi, atëherë mund të bëjmë një analizë për punën e tij. Ti mungoj Shqipërisë 7-8 lojtarë nuk është një luks i madh për çdo trajner. Kupton? Nuk është për Mourinho, as për Guardiola. Kështu që ai prandaj po provon gjithmonë emra të rinj që të ketë alternativa të tjera përveç tyre. Të ketë alternativa të reja, megjithatë duket sikur Shqipërisë po i afrohen ditë dhe jo dhe aq me diell për sa i takon talenteve të reja. Pa diskutim, tani që është ndërtuar dhe është formuar dhe luan ndeshje zyrtare dhe edhe kombëtare e Kosovës, situata bëhet më e vështirë sepse janë dy kombëtare që garojnë për të njëjtët futbollistë. Njëri nga lojtarët që është sot për shembull në grumbullim me kombëtaren ton, iku nga kombëtare e Kosovës e erdhi për Shqipërinë. Kështu do shohim raste të tilla. Ndër të paktat raste që kanë ndodhur kështu. Prekim pak edhe pjesën e gjyqtarëve. Sot është caktuar drejtuar takimin miqësor Genc Nuza. Është gjyqtari që vjen nga Kosova, në mos gaboj, Genc Nuza nga Kosova. Në përgjithësi, në ndeshjet miqësore lejohen që të ketë edhe se nuk është rezultati shkëmbime. Ai thjesht do vi të bëj shkëmbime eksperienci. Edhe gjyqtarët tonë shpeshherë kanë shkuar në Kosovë për të arbitruar ndeshjet. Ajo që më bëri çudi ishte një foto që qarkullonte në Facebook, kishte disa foto, por unë paktën një pash për interesimin që kanë tifozët e Kosovës për të parë ndeshjet e tyre. Për shembull Kosova nesër do të luajë me Maltën, ka një ndeshje zyrtare me Maltën dhe janë shitur gjithë biletat e stadiumit në Prishtinë. Duhet të jetë diçka rreth 10.000, ndoshta edhe më shumë se 10.000 tifoz. Ndërkohë që për ndeshjet e kombëtarës tonë, interesi ka rënë për tokë fare. E pra, ka rënë, e the shumë mirë. Ka rënë për tokë. Sepse edhe kombëtarja shqiptare ka qenë të tilla shifra edhe më shumë, madje. Ne kemi shkuar në stadium, radhat kanë qenë të tmerrshme. Përgjithsisht tifozët tonë janë atashohen me kundërshtarin. Për shembull, kur vinte një kundërstar i fortë, stadiumi ishte plot. Kur ishte një kundërshtar i dobët, me zimbush. Jemi shumë libri hapur në këtë pjesë. Kishte vende plot, domethënë. Po mirë, a nuk është pak edhe dashuri e re e Kosovës pasi është kombëtare e re, është performancë. Është vrulli i fillimit. Edhe kjo mund të jetë, është ajo energjia e fillimit, edhe kjo mund të jetë. Është mjolti 3 muajve të parë. Tani kemi 2 ndeshje përpara, një sot në orën 20 dhe një të dielën. Do na japësh një parashikim ti, meqense dielën nuk kemi transmetim dot. Edhe nuk kemi se të të pyesim privatisht. Po ja që sot me besoj që do të dëgjoj Glenti. Besoj që sot do fitoj, sepse miqësorët janë bërë shumë humbje me Panuçin, sidomos këto humbjet e fundit jo me Kosovën, me do fitoj apo bën mirë të fitoj? Besoj që do kërkoj të fitoj sot dhe do fitoj për ta arritur pak euforinë, sepse të shkosh në Izrael me një humbje miqësore do krijonte prap një situatë shumë mirë atmosferë. Kështu sot besoj që ai do ta fitojë këtë ndeshje dhe me Izraelin pastaj them që nuk mundemi. Pastaj se çfarë do? Nuk mundemi. Nuk thotë që janë 2 rezultate në pozicion, edhe barazimi, edhe fitoria. Këtë Izraelin sigurisht e kemi këmbë tersin. Ashtu e kemi. Apo më duhet mua. E kemi në qikë, mirë. Dgjoj, ndërkohë Panuçi nëse nuk e fiton, po e nis që me miqësorë. Parashikimet. Ja, pa mirë, se është parashikim shumë i rëndësishëm këtë lutem shumë. Ja, kujt të dëgjuaj ngrush, se ka thënë që nëse do isha lojtar, domethënë çunat e kombëtarës, disa prej tyre do t'i rrifja me grushta, po si trajner nuk mund. Po ti isha lojtar, tha, hyja në dhomë, shifja me telefonat dorë. Ai kishte për telefonin domethënë, nuk shkon jo për teksin. Glenti ne. Që ne kemi të lejuar telefonin në studio. Ne sa që shuam këtë bisedë, jo vetëm se të duam shumë edhe na kishte marrë malli, furçë e re imja kjo.
Po sepse e shuam bisedën për shkak të veshjeve që kishim. Po suksese në sezonin e ri, po ju ecë të mbar edhe blerjet e Mercatos tuaj kanë qenë të fryqme dhe pozitive. Mashallah. Të fala shumë Glenti Nallbani, ande nga studia juaj. Se kemi një merak të madh me Mislin, se kur e kishim ne vina shtypën në studio, e puthëm live. E puthëm live, Manushin puthë për mua, s'ka rëgjë. Ditë mbar pune dhe ditë mbar kështu qefi. Miq dashur, ne rikthehemi vetëm pas pak. Të dalë të fjala more Glent. Rikthehemi në program pas pak. Kjo ishte East Side nga Benny Blanco, Halsey dhe Khalid. Ori të ftoj të bëjmë një xhiro bashk, sikur ndonjëherë me një Vespa. Jam shumë dakord. Po çutisim gjithë botën, gjithë Shqipërinë. Do na duhet shumë karburant dhe naftë që ka shkuar 200 lekë për litër. Jo, nuk e di se si do i kishim brinjët mbas xhiros në gjithë botën me Vespa. Exagjerova shumë. Ai shumë të dua sa do doja të shëtisja në gjithë botën. Besoj që do të ishte bukur ta shohësh nga një Vespa. Më kthe përgjigje për këtë deklaratë. O shpirt, po, më thuaj. Do çajm botën me një Vespa nëse na mban, por kemi miq tan programit që kanë thënë që me Vespa mund të shëtisësh distanca të gjata, edhe këtë gjata e kanë vërtetuar dhe e kanë bërë. Dhe është bukur. Po si është perspektiva nga një Vespa e gjithë Shqipërisë? Shpëtim Ahmetaj kthem përgjigje këtë mëngjes. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Nga Vespa Club Tirana. E bëm shumë romantike gjithë situatë. Të përfshim dhe ty në dyshën tonë. Faktikisht Vespa është mjeti më romantik sot për sot që qarkullon në botë. E vërtet. Edhe për mundësi që t'jep në dizajn. Ne themi edhe kemi kënaqësinë ta rithemi që Vespa është motori i dashurisë. Kështu që edhe ju të apasionuarit e Vespës, përveç partnerëve që keni dhe jeni të dashuruar, keni dhe Vespën që merr një pjesë shumë të rëndësishme të zemrës. Pjesë patjetër e afeksionit, edhe mirë ai i apasionuar pas Vespës që qellon gruaja ose shoqja xheloze për Vespën. Xheloze për Vespën se është një luftë vetë. Tani ne për Vespan kemi folur shumë program, jo vetëm me çunat, por kemi patur edhe në sezonin e kaluar 2 Vespa që ndronin këtu në studio në zgjuar. Kishin dhe emra ato. Kishin dhe emra që nuk si mbajmë mend, por ka një arsye më shumë për të folur sot për Vespa sepse çunat kanë bërë 2 ture në fakt. Ture 2-3 ditore në destinacione ndryshme të Shqipërisë. Prandaj po diskutonim edhe me Orin pak më parë si është të bësh një udhtim të gjatë me Vespa, duke prekur një pjesë mirë të Shqipërisë në mos të gjithën. Edhe turi i parë është përshkruar me Vespa, janë përshkruar 750 kilometra. Itinerar duke përfshirë shumë qytete: Tiranë, Elbasan, Librazh, Pogradec, Skoç, Ersek, Leskovik, pjesa pastaj ku bëhet më bukur. Ishte pjesa jugut, le të themi. Pastaj Tepelen, akoma bëhet më lezetshëm situata, Gjirokastër, Sarand, Borsh, e shumë. Gjyra e parë kjo, mos gaboj. Turi i parë po. Turi i dytë pastaj ishte në veri patjetër. Po, qytet e Lezhë, Vaudejës, tragedi Koman, Barancuri, Valbon, Barancuri, Kukës, Peshkopi, Bulqis, Klos, Burrel, Shkopet, Milot. Edhe nga fotot duket që kemi partnerët në krah, por edhe Vespat aty gjithmonë në shoqëri me ngjyra, me dizajne, të bëra të gjitha kështu sipas pasioneve dhe shijeve personale. Vespa është edhe pak ngjyrë. Domethënë është i shton ngjyra jetës, edhe si thosh i shtojmë ngjyra qytetit, i shtojmë ngjyra rrugëve. Në krahasim me një xhiro me makinë dhe një udhtim, nuk e di, me autobus apo me mete të tjera. Si është? Nuk ka të krahasuar fare. E pra na trego pak me këtë pjesën e Vespës. Ti je praktikisht sigurie me biçikletë ose sigurie në këmbë, sepse shpejtësia maksimale e Vespës është domethënë 50-60 km/h, edhe sidomos kur ka të lejon më saktë, të lejon të shijosh peizazhin 100%, siç je nuk të kufizon siç të kufizon makina. Nuk është se e bukur kjo ikën. Ma thënë nuk është kjo pjesë. Jo, aty e shijon me terezi, ke mundësinë të ndalosh për foto kudo. Është fiks romantike e gjithë situata, po sa Vespa u bët bashk në këtë tur që bët në jug, në korrik? Po në jug kemi qenë 12 Vespa, mos gaboj, por kemi qenë edhe 13 edhe 25, kemi bërë xhiron e parafundit, se xhiro fundit ishte në Voskopoj, ishte javën e kaluar. Në Vermosh u bëm goxha shumë. Tani na thoj pak si është ta shohësh Shqipërinë nga një Vespa. Them drejtën, edhe unë këtë verë domethënë kam zbuluar Shqipërinë pothuajse 100%, dhe duhet të them që ne kemi një vend mrekullueshëm. Kemi shiju peizazhe pafund, ato qytete që përmendi dhe ishte një, nuk di, ishte një wow. Ne kemi realisht vende shumë të bukura për tu shotitur, edhe duhet ta promovojmë sa më shumë
A zbuluat në një, ose nuk di, se jam i sigurt që një zbuluar pafund. Pjesën e Ersekës, Leskovikut, Përmetit, unë kisha për herë të parë që shikoja, atje kishte pejsazhet mrekullueshme. Pastaj nuk flasin thjesht për qendrën, të këtyre qyteteve, flasin për fshatrat, kur ti sa të kap syrin nuk shikon asnjë lloj ndërtese përveç rrugës edhe natyrë. Meqenëse jemi te rruga dhe meqenëse po flasim për Vespa që nuk njihet dhe nuk shquhet për një mjet i cili përshkon këto rrugët e vështira. E cila ka qenë pjesa më e vështirë e rrugës për ta përshkuar me një Vespa? Tipit një rrugë disi jo rregulluar mirë, një pengesë diku. Të verma, ta themun. Ku e do segmentin fiks? Po ti s'ke qenë me Vespa, ti ke qenë kur nuk e shijon me makinë, domethënë. Segmenti më i tmerrshëm është bulqiz klos. Me Vespa. Me Vespa dhe me çdo lloj mjeti, vetëm edhe në këmbë them që është e vështirë. Absolutisht. Pastaj është edhe një pjesë pak Leskovik Përmet. To dy segmenta domethënë janë më të këqija të flas por nga cilësia rrugës, kurse për vështirësi pastaj është Kukës Peshkopi. Normalisht, siç do të ishte edhe llogaraja, besoj. Llogaraja është mrekulli krahasim me këto. Nuk e ndjen fare, është kaq e bukur thuaj për gjithë peisazhet. Por dua të them që një nga udhëtimet më të bukura dhe nga pjesa më të bukura është i Vermoshit. Ta marr ajo që po Kur ishit në Vermosh, ishit të javës që shkoj? Jo, kemi qenë para gati një muaj. Po si u ndjet, si ishte akomodimi, a mund të ta shihoni të gjithë peizazhin, se duhet të dedikosh ca ditë. Ishte gjithçka, ne e bëm për 2 ditë. Domethënë me një natë fjetë atje në Lepush. Vizituam këtë pjesën e Tamarës, Vermoshit, siç thash, kudo për foto, domethënë shi sa bukur aty, hajde ndalojmë, bëjmë foto, domethënë nëse normalisht rruga bëhet për 2 orë, ne e bëjmë për 10 orë, se janë të ndalesat, jo kafe, jo dreka, jo ku ta diun. Po Vespa në vetvete si mjet atë detyron që të ndalosh shpesh gjatë rrugës, qoftë edhe për të mos patur ndonjë problem teknik apo për të furnizuar me karburant, domethënë në turin tuaj, në Shqipëri, se është një mjet i vogël. Ecec up crown apo jo? Tani varet, duke qenë në grup je detyruar që të ndalosh her pas here. Dikush mund të ketë një defekt vogël, dikush natyra thret. Do të pi një cigare, kur thotë natyra thret. Natyra thret, ne nuk e provojmë cigaren. Domethënë është ideja që ka një shpejtësi relativisht 50 km/h. Fiksi ata zojt që janë në grup që ecin dhe shtektojnë gjithë bashkë dhe nuk ka kush ne nuk është kur nisemi për udhtim, është kjo ideja që ne nuk kemi nuk ka rëndësi pra finishi se ti ku mbrin. Nuk keni deadline, ju e bëni për totalisht për peizazhin edhe ti na ke thënë ne në bisedat tona që ke rënë dashuri me një Vespa kur ke qenë moshën 12 vjeçare, në mos gaboj. Tani kur ti ren në dashuri me kë Vespre, kush e kishte këtë Vespën? Vërdall. Faktikisht e ka pas një komshi. Domethënë edhe ai ishte pak si thosh Ç'është ishte pak dashamirës me ne fëmijët, edhe her pas here na merrte na bënte xhiro edhe jepte mundësinë që ta shijonin. Keni në plan për ndonjë tur tjetër dhe pse Tetori kohën edhe motin e ka të mirë, ndoshta jo të gjatë, por shfrytëzoj rastin për Vespistët e Tiranës, bën gati në fundjavë do jemi ose në Sfidë ose në Kepin e Rodonit. Shumë bukur. Okej, dhe ne me Vespistët edhe ne do bëjmë këtë turin, filloj turin me orin nga Kepi Rodonit për gjithë botën. Okej, shumë mirë. Ne erdhëm në fund, Shpëtim, faleminderit që ishe me ne. Vespistët e Tiranës të bëhen gati pasi kjo fundjavë me sa duket të premton emocione të bukura. Islami bashkë do shihemi nesër? Me kismet po, qofshim gjallë. Ju presim dhe juve nesër në orën 7 në Top Channel. Mirupafshim, ditë të bukur gjithëve. Ciao.